Po referuar prototemës, një nga mediat kryesore në Greqi, Alexis Tsipras, kreu i Sirizës, e ka uruar, le të themi, me një telefonat, kundështarin e tij politik, Kyriakos Mitsotakis, i cili, me sa duket, është fituesi i këtyre zgjedhjeve të përgjithshme, zgjedhjeve parlamentare në Greqi. Tani është numëruar 80% e territori, dhe rezultati është 20.81% për Nea Demokracia të Mitsotakisit, kundrejt 20.06% të Sirizas Tsiprasit. A mund të themi si kemi parë ne këto zgjedhje, çfarë lidhje kanë këto me realitetin në Shqipëri? Pambarësisht se kanë qenë dy procese zgjedhore të natyrave të ndryshme, të dy shteteve fqinj. Janë tre procese zgjedhore. Çfarë ke parasysh? Është Turqia, Shqipëria dhe Greqia. Patjetër, po edhe Turqinë. Turqia ka qenë në të njëjtën ditë me ne. E flasim pak edhe Turqinë. Po le të themi në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë. Nëse qeverinë në Greqi e drejton në këto zgjedhje, apo në zgjedhjet në raundin e dytë, Mitsotakis, apo Tsipras nëse do të kishte një rezultat tjetër. Ka ndonjë mënyrë të ndryshme të qasjes së tyre në raport me ato çështje që janë ende të hedhura në tavolinë, le të themi, të pasgjidhura me shtetin shqiptar? Mund ndryshoj politika që mund të ndjek njëri ose tjetri? 4 vitet e Mitsotakis, nëse krahasoj me 4 vitet e Tsipras para tij, kanë qenë një periudhë më qetë deri diku në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë, me qëtë në kuptimin që nuk ka pasur një përpjekje të konsiderueshme për të zgjidhur problemet të mëdha. Për shembull, kujtojmë kur ka qenë Tsipras kryeministër dhe Nikos Kocias ministri jashtë, ka pasur disa takime në atë kohë me ministrin jashtë shqiptar, Dmitri Bushati, dhe ka pasur një përpjekje që dukej të paktën e sinqertë për të zgjidhur thjesht të gjithë problemet që ishin mes Shqipërisë dhe Greqisë në atë periudhë, që nuk ndodhi për arsye të ndryshme. Ndërsa periudha Mitsotakis ka qenë më kujdesshme, nga të dyja palët, Mitsotakis dhe Dendias janë përqendruar më shumë tek çështja e detit në lidhje me Shqipërinë, që unë mendoj që është çështje që interesonte edhe më shumë Greqisë sa Shqipërisë për ta përdorur si precedent për në lidhje me Turqinë. Pra ka qenë një periudhë deri diku e qetë, dhe nuk mendoj se në them nuk se ka ndonjë ndryshim të madh ndaj çështjeve politike ndaj Shqipërisë. Kjo do të jetë një vazhdim i asaj që ka ndodhur më parë, dhe me zgjedhje të tjera që do ndodhin në Korrik. Domethënë në raportin Tirana-Athinë çështjet do të vazhdojnë aty ku kanë mbetur, se më shumë gjasa Mitsotakis do të jetë ai që do të jetë kryeministri i ardhshëm. Po do shkojmë si do shkohet çështja Beleri. Sepse me sa duket, do të mbahen të njëjtat qëndrime. Qëse Fredi Beleri ngelet në Burg dhe ata shkojnë në zgjedhje në Korrik, ajo do jetë një çështje që ata do ta përdorin politikisht siç e kanë përdorur kësaj jave. Po sigurisht. Ti ka qenë në krye. Sot fola me një mikun tim greqi, i cili s'ka lidhje me politikën, është një biznesmen bankier, dhe po e pyesja për zgjedhjet, dhe pyetja parë më thaa, po ç'a ndodhin Himar? Po që është një gjë koti. Por që ata e kanë përdorur politikisht dhe kanë kthyer një deklaratat ishin publike, e çuan në për diskutim deri në Parlamentin Evropian, deri në Senatin Amerikan. Shiko, duhet të qartazi do të mbajnë të njëjtën linjë, me sa duket. Duhet kuptojmë një gjë, Greqia ka gjithë interesin e madh që Shqipëria të mos jetë në një aleancë me Turqinë. Dhe sepse Turqia është një fuqi shumë e madhe rajonale në mesdhe, dhe sidomos në kohë tjetër. Dhe Greqisë do t'i interesonte të ulë tetonet ndaj Shqipërisë. Aq më tepër që zgjedhjet në Shqipëri dëshmuan që edhe pse Fredi Beleri ishte në Burg, ai fitoi zgjedhjet. Pra nuk se ka si argument. Vazhdimi i përdorimit të një konflikti me Shqipërinë, edhe kur konflikti në këtë rast është artificial, është një gjë që nuk i bën mirë marrëdhëneve dy palçe. Kemi disa çështje ende në diskutime sipër me Greqinë. Çështja e detit? Vetëm çështja e detit kemi. Po, edhe çështjet, le të themi, të minoritetit grek në Shqipëri, të amplifikuara pak tani me çështjen e Fredi Belerit. Atëre, minoriteti apo çështjen e pronave të çande, ligjin e luftës etj. Çështja është kështu. Si është e ardhmja me Mitsotakis, me shumë gjasa në krye? Do të them, shikon, në 2000 Edi Ramën në nëntor të 2007-s kam qenë vizitë zyrtare me presidentin Topi në Athinë, dhe atë ishte një moment kur e djathta qeveriste në Greqi dhe e djathta qeveriste në Shqipëri, edhe na kanë bërë një super pritje me avion ushtarak që nga Kufiri deri në Athinë,
me kryeministrin, me presidentin e kohës, gjithë këto gjëra të tjera, por çështjet ishin këto që janë në këmbë edhe sot që flasim. Tani vim pas 2017, vim pas gati 2007-2013, vim pas gati 17 vjetësh, dhe janë paka shumë të njëta çështje në këmbë. Pra, çështja e detit nuk mund të trajtohet si një çështje që Greqia e kërkon t'ia marrë me zor Shqipërisë një koncesion nga pikpamja e detit. Pse? Sepse Greqia, po çosh hartën, çosh, është një arkipelag me ishuj pafund. Shqipëria vetëm një ishull ka. Pra, të pretendosh të t'i bësh presion Shqipërisë te deti, do të thotë që ta vësh cili do të qoftë ai kryeministër apo presidenti, majt apo i djathtë, ta vësh me shpatulla për murit. Pra, duam, zduam, do ketë një reakcion, sepse çështja është po çe do Greqia gjithë të det kur Greqia realisht ka det pafund. Gjithsesi, do të thotë mos hym pra, tek arsyet e pretendimeve po pra, të grekëve. Vim tu, po. Jemi në këtë fazë. Vim tek minoritetin, nuk ka probleme minoriteti grek shqiptar. Përkundrazi. I vetmi problem që ka minoriteti është çështja e censusit, duhet pa çështja e censusit të deklaron. Po i vetmi problem që ka minoriteti grek shqiptar është që për arsye politike minoriteti grek shqiptar u nda në dy parti. Dhe ajo që dikur ishte PPDN-ja e Vasil Melos dhe përfaqësonte të gjitha minoritetet edhe krijoi një grup parlamentar për 7 veta në parlament, sot ka katandisur vetëm me një deputet dhe ai futet në emër të në listë një partie të madhe apo të vogël. Dhe po ta mendosh që çështja e minoritetit grek, duke pas parasysh sa i madh është minoriteti në gjithë Shqipërinë, përfundon vetëm në çështjen personale të Fredi Belerit, tregon që arsyeja pse është reduktuar forca e minoritetit grek në Shqipëri është fakti që ata prishën shtëpinë e madhe që kishin PPDN-n, ku kishin edhe gjithë minoritetet e tjera. Pra, ato të Vasil Melos, 7 deputetët e dikurshëm, edhe e reduktuan këtë vetëm një çështje në një luftë që sot mes Megës dhe Omonia. Shiko, në deklaratat që Mitsotakis bashkë edhe me Dendjas dhan më njëherë sapo ndodhi situata e arrestimit të Fredi Belerit në Imar, shumë e komentuan si deklarata për hatër të zgjedhjeve, fakti që janë në fushat elektorale. Ndërkohë që nesër jepet vendimi për Fredi Belerin, ne kemi një fitues të zgjedhjeve në Greqi dhe le të themi pozitat pa diskutueshme të Mitsotakisit. Do të ndikojnë mendon tek vendimi, tek klima, tek qëndrimi që do të ketë çdo qeverisht në historë, do të çdo qeverisht do ishte në Greqi, qoftë Tsipras, qoftë Mitsotakis, do kishte bërë të njëjtën deklaratë lidhje me Fredi Belerin. Në mënyrë si funksionon politika jashtë me Grekën lidhje me minoritetet. Nuk mendoj që ka lidhje vetëm me zgjedhjet. Ka lidhje me është me konsumin e brendshëm. Me konsumin e brendshëm të një partie. Me konsumin e brendshëm brenda vendit për lidhje me minoritetin. Pra, nëse ndodh diçka me minoritetin shqiptar, duhet që kushdo të jetë në qeveri të reagojë në një mënyrë ose në një tjetër për të treguar popullit grek që ja se po mbroj minoritetin ose po jemi në krahun e tij. Një çështje tjetër e rëndësishme që është çështja e censusit në Shqipëri, ka pasur një problem të një diskutim të madh për vetë deklarimin. Duhet parë se do shkoj pjesa e censusit kur të jetë në tetor, mos gaboj këtë viti të censusit në Shqipëri. Mm-hmm. Nëse do të jetë pjesa e deklarimit, nëse do të jetë ajo siç ishte në 2011 që u vendos një gjob në atë kohë 1000 dollar si ka qenë gjoba, qoftë deklarosh gabim, pra dhe kjo pjesa është e rëndësishme për ata që deklarohen, do deklarohen grek ose jo në pjesën e censusit. Por në lidhje me Fredi Belerin, thashë çdo qeveri që të ishte në Greqi nuk do kishte ndryshuar asgjë në deklaratat e tyre. Është mënyra si funksionon politika jashtë. Nuk është se do intimidohemi tani që Mitsotakis duket qarta se që do të jetë kryeministri. Tani mund të jetë në pozita shumë të fortë sigurisht. Të njëjtat qendrime duke qenë sigur tani apo në raundin e dytë kryeministrit të Greqisë. Të jemi të qartë. Nëse Fredi Belerin nuk do futet në burg, nuk do fitonte do zgjedhjet më. Raporti kutit në Imar tregon që Partia Socialiste ka marrë këshillin. Pra, një pjesë e madhe e njerëzve, dhe ata që kanë ardhur nga Greqia të organizuar në këtë rast nga qeveria greke, por edhe ata që kanë qenë aty, kanë votuar kundër. Unë jam shumë i bindur që nëse Fredi Beleri arrestohet të dielën në dark, pasi kishin mbaruar zgjedhjet dhe i kishte humbur zgjedhjet, unë jam shumë i bindur që nuk do merre kush me Fredi Belerin. Çështja këtu është që ishin zgjedhjet në Greqi dhe partive greke i interesonte argumenti Beleri, argumenti Himar, aq më tepër që Mitsotakis, i cili është kryeministër dhe ishte
kandidat për kryeministër, një javë më vonë kishte zgjedhjet në Greqi. Prandaj kjo histori u amplifikua, po unë jam shumë i bindur. Megjithë është vështirë që opozia greke ndryshonte mendimin nga Fede Beleri, ja? Ka rëndësinë vetë, po nuk fitonte, nuk do ta shtojmë. I dashur, nuk fitonte dot në Himar, nëse se tregoi Këshilli, në Këshill ka fituar Partia Socialiste. Ka fituar. Nuk fitonte dot Fredi Beleri këto zgjedhje në Himar, për shkak se nuk do vinin dot gjithaj numrat që erdhën nga Greqia të organizuar. Dhe ajo pjesa e socialistëve aty lokal. Do të thonë ndihmuan deklaratat e mbështetja nga shteti grek apo arrestimin e vetvete. Ndihmoi organizimi dhe sjella 2500 votuesve nga Greqia, të cilët ishin të organizuar. Dhe ndihmoi sensibiliteti që u krijuar. U krijuar një sensibilitet, e tregoi numrat, e tregoi shifrat. Fredi Beleri ka fituar me kutinë e fundit. Sigurisht. Ëh? Me 19 vota apo me nuk do kishte ndodhur të tillë votash. Nuk do kishte ndodhur kjo gjë, ti jemi të sigurt. Do ndikoj te vendimi i nesër i gjykatës? Unë nuk do të parajgjoj vendimin e gjykatës. Klima, zgjedhjet, fituesit në Greqi. Edhe pse e di se nuk dua të një e parashpresoj që mos ndikoj të mos ndikoj politikisht sepse nuk do ishte mirë që gjykata e krimeve të rënda të ndikoj politikisht, pavarësisht se kjo është një çështje e mirëfillt politike, se kemi të bëjmë me arrestimin e një kandidati i cili është zgjedhur kryetar bashkie. Dhe, por e dyta, që për mua është rëndësishme, është që ne na intereson që marrëdhëniet të jenë të relaksuara me Greqinë. Pra, nuk kemi pse të bëjmë artefice të sforcuara, duke llogaritur numrin e madh shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në Greqi, dhe mendoj që ka nevojë që të perceptohet që kemi të bëjmë Fredi Beleri mos e trajtojmë si grek, Fredi Beleri është shqiptar, është shtetës shqiptar, është i lindur në Shqipëri dhe ka dy shtetësinë dhe si çdo qytetar shqiptar tjetër ka të drejtën e prezumimit të pafajësisë. Në këtë rast nuk ka votuar dot as për zgjedhjet. Jo, nuk ka votuar as për veten e vet. As për zgjedhjet ku kandidonte vet, as për zgjedhjet që sapo po mbyllen në shtetin grek. Sepse mund të gjendemi përballë një situate shumë qesharake pastaj. Si duke mos e lejuar Fredi Belerin të bëhet kryetar bashkie në Himar, vitin që vjen Fredi Belerin, grekët në demokracia ta çon Parlamentin Evropian ta bën eurodeputet. Dhe pastaj flasim. Mund të ndodhi dhe kjo? Po pse jo? Nuk e diet.